Samiti i tretë i diasporës kishte në qendër të diskutimeve bashkëndimin e veprimtarive në dobi të zhvillimit të përbashkët të shqiptarëve. Presidenti i Shqipërisë Baran Begaj tha se shteti shqiptar po përpiqet ta strukturojë marrëdhënien me diasporën për të drejtuar bashkëpunimin në mënyrë që shqiptarët që jetojnë dhe punojnë jashtë të ndihen pjesë e vendit të tyre. Ndaj sipas tij, qytetarët shqiptar jashtë vendit duhet të kenë mundësi të ushtrojnë të drejtën e tyre kushtetuese për të votuar pa pasur nevojë të vinë në Shqipëri. Diaspora duhet të ketë përfaqësim politik që do të japë z prioriteteve të shqiptarëve jashtë vendit. Të gjitha këto procese që nuk mund të përmbushen sa hapë mbi sytë, por nuk janë objektiva të paarritshëm dhe mbi të gjitha janë nisma të domosdoshme që ne si shqiptar të jemi bashkë edhe pse larg. Bashkëpunimi me diasporën vlerësohet me rëndësi të madhe edhe në Kosovë. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani tha se diaspora shqiptare kudo ku ka shkuar nuk i ka harruar rënjët e veta dhe ka mbështetur fuqimisht vendlindjen në sakrificat për liri, demokraci, shtet ndërtim dhe ekonomi më të mirë. Sot nëpërmjet remitancave, investimeve, filantropisë dhe shkëmbimit të njohurive, mërgata jon vazhdon të marr pjesë aktive në përparimin ekonomik, social e kulturor të vendeve tona. Ata nuk janë vetëm qytetarë që jetojnë në dhejtë të huaj, por përbëjnë potencial të rëndësishëm për transformimin e shteteve tona në përmjet përvojës dhe ekspertizës të tyre. Oratorët theksuan faktin se shqiptarët jetojnë sot në një shtrirje mjaft të gjerë geografike në botë, ku qindra e mira për tyre janë ndëruar në histori suksesi. Kryetari i Këshillit Koordinues të Diasporës, Mark Gjonaj, veprimtar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, tha se diaspora përpiqet dyfish si të jetë suksesshme në vendet ku jeton dhe si të ndihmojnë atë unë vet. Ai theksoi se diaspora kërkon të drejtën e votës në Shqipëri. Të lutemi, nëpja votën e diasporës se e meriton edhe ka me drejt. Nëpja sot e mos delay the process anymore. Meri njëjtën lishje ka Kosova edhe letë votojnë shqiptarët e diasporës në zgjedhjet e ardhme. Në samit u theksua nga disa oratorë se diaspora është mbrojtëse e identitetit kombëtar që punon regullisht për të fuqizuar kombin në shumë fusha. Kryeministri Edi Rama tha se dekadën e fundit shqiptarët kanë arritur të zhvillohen në shumë drejtime si në Shqipëri, ashtu dhe në shtetet tjera ku jetojnë. Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut, Malizi, shqiptarët kanë shumë arsye për të qenë të pakënaqur. Kam shumë arsye për të kërkuar shumë më tepër, sepse vërtet ka shumë më tepër për të bërë. Por ama, si sot, shqiptarët nuk kanë qenë kur asnjëherë më parë. Në dobim shprehen mendimet e tyre politikanë të njohur nga Maqedonia e Veriut, Malizi dhe Preshova. Të gjithë forcit në samit bën thirrje për bashkëpunim të ngushtë për forcimin e demokracisë, shtetit të së drejtës, për ekonomi dhe zhvillim kombëtar. Për zërin e Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.